rápido. Mier, sienio. Čia mier. A kodiška traisat? Ani mier. Alo, fatan sie. Mier jame, šnoš jame. A ko trediška sad? Sodot na čojš. Saura dot na čojš. Ani mi. Mir. Da sad sadoš. Sadoš četa po. Diškan. Dy leta. A dyt plagosu let dot sad. Kuş. Poha. Şişi. Do thot me siguri ka pas edhe të vrojnë prej tyre, ha? E prej tonëve dy të plagosur që në kanë. Lehtë janë, aha, ju lutë. Po, mirë. Sot nuk vrejet, sot a vrejet diçka, a do të ketë nuk vrejet kur gjë, a? A do të ketë sulme? Se duke ti kam përfundu ato sulmet e tyne. Edhe... Se duke ti jam të rehesh se kanë ardhë kolona ka Prishtina. Prej andej. Mir, ka ora, nga ora një në thrasën. Ane pra, të nga tjeta. Ajë të edhe shumë. Thank you.
dëgjues të nderuar mirë dita. Ju përshëndet Kosova e Lirë. Qysh sot mbi hapsirën tonë do të filloj të shpërndahet zëri ynë autentik informativ. Radio Kosova e Lirë do të jetë zëdhënës i fuqishëm i luftës tonë çlirimtare. Ky zë do të jetë zëri i së vërtetës, zëri i luftës së drejtë për liri, kundër dhunës e barbarisë okupatore serbe. Sot fillon transmetimi i emisioneve të radios Kosova e Lirë. Amen. Shtabi i përgjithshëm i ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Komunikat numër 68. Shtabi i përgjithshëm i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, konform nevojave e detyrave që shtrojnë koha e rrethanat në Kosovë për informim të drejtë, të gjithanshëm, objektiv dhe me kohë të opinionit shqiptar dhe atij botëror, vendosi që të themeloj Agjencinë e Lajmeve Kosova Press dhe radiostacionin Kosovë e Lirë. Agjencia fillon me 4 janar të vitit 1999. Të njëjtën ditë e nisë veprimtarinë vetë provuese edhe Kosovë e Lirë. Kështu fillon të sëndërtohet të zëri autentik i popullit shqiptar të Kosovës për liri e pavarësi. Nisin punën institucionet e para të lira informative shtetërore në Kosovë, në territori që i kontrollon ushtria jonë e lavdishme. Jemi të vetëdijshëm se para popullit e ushtrisë tonë çlirimtare na presin luftra të rreptat përgjakshme me armikun barbar, dhe nga ky shkak do të përballemi me probleme e vështërsi të mëdha. Por zëri i lirisë dhe i pavarësisë, zëri i së vërtetës dhe i drejtësisë, si zëri i pushkëve të lirisë, do të na jep forcë kurajo që të jemi edhe më të mobilizuar, më të organizuar e më të vendosur për realizimin e detyrave që ne i ngarkoj koha në rrugën e nderit e të sakrificës për liri dhe atë dhe. Artikulimi i drejtë i zërit të luftës çlirimtare, sukseset në frontin e luftës për liri e pavarësi, si dhe tërve primtarin kombëtare që lidhet me përpjekjet e shumëta të popullit tonë për çlirim, janë vetëm disa nga segmentet që do të zënë vend në hapsiren informative, qoftë në përmjet valve tonë të hedhurën e etër, qoftë në përmjet shkrimeve në faqet e shtypi. Ftohen shfrytëzuesit e shërbimeve të agjencisë dhe radiostacionit tonë që të dalin krah në këto qaste të rënda e krenare, sepse vetëm kështu u dalin krah për pjekjive të popullit e të ushtrisë për liri, pavarësi e demokraci. Shtabi përgjithshëm i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, drejtorisë së informimit publik, punëtorve të agjencisë Kosova Press dhe të radios Kosova e Lirë, ju dëshiron nismë e punë të mbarë në fillim vitin 1999. Prishtinë, 3 janar 1999. Shtabi përgjithshëm i ushtrisë çlirimtare të Kosovës.
Turja. Drejtoria për informim publik e ushtrishlirimtarët Kosovës më 4 janar themeloj 2 institucionet e para shtetërore, Agjencinë e Lajmeve Kosova Pres dhe Radion Kosova e Lirë. Rëndësia formimit të këtyre 2 institucioneve është mjaft e madhe aq më parë kur dije se ato po formohen në flakën e luftës për liri. Dhe sidomos për një informim të sakt dhe të shpejt opinionit ton të brendshme dhe atit të jashtëm. Edhe pse në kushte mjaft të rënda të luftës, Drejtoria për informim publik e ushtrisë lirimtare të Kosovës ka plane të shumta. Kështu që radion së shpejti do ta fusim në internet, pastaj do ta transmetojmë edhe me satelit, kurse në Kosovë do të bëjmë rrjetin radio shpërndarës. Ndërkaq, informata tona qyshtash mundet të gjendën në internet, kurse së shpeti do të hapim zyrat tona edhe në Gjenevë, në Prishtinë dhe në vendet të tjera. Informata që i plasojmë ne janë mjaft të kërkuara, sidomos nga qarqet e ndryshme, qoftë publicistike, qoftë diplomatike të vendeve të ndryshme të botës. Shfryzoj rastin që t'i ftoj gazetarët, kolegët e mi, gjithkohë në Kosovë, që të angazhohen në të mirë të informimit në kushtet të luftës dhe të ndihmojnë Kosova Presin dhe Kosovën e Lirë. Gjithashtu, shpresojmë në ndihmën që do të na jep opinioni ynë qoftë në Kosovë, qoftë jashtë, që kushtet e punës të përmirësohen në të mirë të informimit të shpejt dhe të sakt të opinionit. Si që dihet, gjatë muajve qershor kurri këtë vitit e kaluar, pas ofensivave serbe, nuk kishte mundësi që të tubohej kuadri, të tubohej ajo pjesë e kuadrit profesional që të fillonte nga puna radiostacioni Kosova e Lirë. Tani që në fillim të këtij viti, pas një pune këmbgulëse, pas sigurimit të një kuadri për fillim, arritëm që tingujt e radiostacionit Kosova e Lirë të shpërndahen në hapësirën dhe të mbulojnë dhe ridiku të informativ që kam pritruar në dritani në Kosovë.
ende është punë krejtësisht në fazë eksperimentale, ende jemi në kërkim të një identiteti, të një originaliteti krijues, kreativ, por shpresoj se së shpeti do të arrijmë që të begatojmë këtë program, të i kuadrojmë edhe kuadrët të tjera të cilët do të nëndihmojnë, të cilët do të japin një punë të pakursyshme që Radio Kosova e Lirë të bëhet më të vërtet institucion shtetëror të Republikës së Kosovës dhe të funksionoj në kushtet e rrethana që farë pretrojnë dhe me siguri që do t'jenë rrethana të cilët më vonë do të karakterizojnë një njërësit e emisionit dhe do të përmbushin kërkesë dhe dëtyrët që i përashtran koha i momenti. A keni frikë se pushtetë e serë do të zbëlloj këtë realizacion dhe do të pëndoj punën e ti? Pushteti sërë do të mundohet me çdo kusht që do të zbuloj, të pengoj, ndoshta edhe të gjuaj nga larg, ndoshta edhe të bëj pengesa përmes valve, por ne me këmbgulje do të vazhdojmë punën dhe do të detyrohemi ndoshta që të ndrojmë vend dhe kursesi të mos ndërpritet puna në realizacionin e Kosovës. Dhe shumë sukses. Faleminderit. Që nga momenti kur më ka dhënë besimin nga shokët e mi, të jem folësi i parë i Radios Kosova e Lirë, që ju them të drejten më kanë pas kapluar emocione dhe shqetsimet e veçanta. Prandaj, që nga jo ditë, mundohesha maksimalisht të kem besim në vetë vehte dhe atë besim të shokve, gjithësësi të arsyetoj bindshëm me kontributin tim maksimal dhe në institucionit tonë të shenjtë kombëtar. Konsideroj se më 4 janar të vitit 1999, kam qenë njeriu më i lumtur, por edhe njeriu më i privilegjuar në botë, me vetë faktin se atë ditë mu ka dhënë rasti që në majet më të larta të Kosovës martire, ta përhap për herë të parë zërin e Kosovës së Lirë, për të cilin kam pas bindjen edhe kam atë bindje që është zëri i ushtrisë shtetërimtare të Kosovës, është porosia e gjakut të derdhur të mira e mira dëshmorëve tanë, është amaneti i shumë brezave të popullit tonë të shumë vuajtur e liridashës, që për qëllim të vetëm ka Kosovën e Lirë, të pavarur e demokratike. Prandaj, populli i dashur, gëzuar dhe me fat zëri i Kosovës e Lirë. Radio Kosova e Lirë u themelua në momentin më të vështirë për popullin tonë këtu, ishte një tër i thellë informativ, radion e mbylli, pushteti serb, pushteti okupues, dhe e ndim shumë të nevojshme që të bëhet një zë i pavarur, një zë i lirë i qytetarëve tanë, njerëzve tanë të cilët janë të etur që të dëgjojnë të vërtetën për Kosovën. Në programin e radios Kosova Lirë, zakonisht japim komente, vështrime, shënime, reportazhe nga tereni, portrete luftëtarësh, për punën, organizimin e jetës në territorin e Lirë të cilën e kontrollon ushtria shërbimtare të Kosovës e të tjera. Synojmë që të bëjmë rrjetin e bashkëpunëtorëve në të gjitha zonat e luftës, por edhe në përqytete. Kjo është thuajse e përfunduar. Ekziston vështirësi në komunikim, por i kemi bërë adhato se kemi llojet ndryshme të telefonëve, edhe për ngjarjet më të rëndësishme që çdo ditë na vijnë raportet në redaksi. Bashkëpunimin në thellë kemi me Kosova Presin, e përmes kësaj edhe po debrëtojmë në botë. Planet janë që të bëjmë sa më shpejt edhe emisione muzikore, emisione të tjera, por tash për tash, për derisa kolegët tanë të cilët nuk janë pak në Kosovë, presim që të na ofrohen, të na ndihmojnë edhe të japin kontributin e tyre, sikur edhe çdo qytetar i Kosovës që është obliguar të japë kontributin e tij për Kosovën. A jeni zona operative Drenicës? Po, zona operative Drenicës. Këtu Agjencia Kosova Pres. A ka diçka të re që vlen për të shënu? Thank you.
A ka lëvizje trupa për armikut? Nuk ka lëvizje të shumë. Pozicionimet e tyre, a ka përforcime, a jo? Njemi shumë përforcime, nga dhe në shkurri, dhe dhe të mishë në poshtë. Ndo një aktivitet ushtarak në zonë e drenitës, a ka? Në komandën operative të zonës Rrinjës, a? Po. Mirë, në regull, mirë dhe gjoshim. Dhe qka dhe që të ndodhë, diqka që është e re për edhe vlenë për informim, në lejmëroni në telefon, sigurisht që e keni numërën e telefonit. Mirë dhe gjoshim dhe i lumë pushka. Era nisso que eu pensei. Por que você não conhece?